pasi fotoja u shfaq për herë të parë në ekran dhe që tregon rritjen moshore të 6 vjeçares, në atë kohë sot një adoleshente të Bleona Matës, Report TV udhtoi drejt qytetit të Kuksit, aty ku jeton familja e Bleonës, nëna, vëllai, si dhe gjyshi Zenel Mata. Reagimet e para të vëllait dhe emocionet e gjyshit pasi pam për herë të parë foton që tregon rritjen moshore të Bleonës. Gjysh Zeneli, i prekur nga fotoja e realizuar nga ekspertët ndërkombëtar, thot se shpresoj në rikthimin e Bleonës. Ne jemi gati 9 vjetë që përpresim nga Zoti, me thanë që ku do të dali shenja e Bleonës. Dhe kjo para një javet doli. Ne si familje një jemi të malëngjirë për këtë. Jerim pa gjumë, tanë kohës mendojmë për te. E vetëmi shtetë për ne është emisioni i pa gjurëm, që është futë në këtë mes dhe ne, inshallah, prej Zotit, do në e sjedhi vajzën. Kjo më jep kurajon që djetoj edhe sa. Se unë kam deklaruar me heret që nuk do vdes pa e pa vajzën. 9 vjetë pa e pa, 9 vjetë të nejtë rrugve si të kërku me o gjallare, me belere, me gjithka, sot u ba realitet i juaj. Për herë të parë nga zhdukja e saj, reagon edhe vëllai i Bleonës, një 3 vjeçar aso kohë kure motra u zhduk. Armendi nuk i mban dot lotët. Sa vjeç Armend? 13, sot i mbushi. Sot i mbush 13 vjeç. Jam për 14, po. Sot ka ditë lindjen. Gëzuar. Po shoh se ke veshur bluzën e motrës. Unë dua të them si vëllai i vogël të kthehet sa më shpejt e më parë. Mame, në diçka me Bleonën ku ka qenë e vogël, çka bërni si... Bo, unë e di se ishim duke luajtur në oborrin e shkollës dhe erdhi xhamia dhe e mori. E keni pa imazhin? Ndjeve një me që më falenderoj, me që unë pa gjurë më shumë, se a e bëne të pa mundin dhe ma tregoj më të rëndime në këtë ko. Ekspertët ndërkombëtar Amerikan bën të mundur realizimin e pamjes së Bleonës se si duket ajo sot, me një foto ekskluzive të vajzës që nga zhdukja e saj, më 22 maj të vitit 2010. Cërëca aja në bashkëpunim me emisionin pa gjurëm, shfaqi foton duke ngjallë interese dhe nëmbar opinionin publik. Në praninë e nënës Bukurie Veizit, kjo foto u bë publike për të ardhur në ndihmë, edhe kërkimet që vijojnë për fatin e Bleonës. Emisioni pa gjurëm, e lidhur me shfaqjen e kësaj fotoje, është kontaktuar edhe nga kolegë të mediave ndërkombëtare, me të cilët sapo kemi nisur një bashkëpunim në vijim të kërkimeve. Bleona Mata u zhduk më 22 maj të vitit 2010, teksa kulloste bakti në mal së bashku me 5 vajza të afërmet të saj, bëri buj në media me kërkesën e vazhdueshme edhe të pareshtur të nënës së saj.